Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim bashkë një iftar super të shijshëm me pitalka dhe doner shtëpie. Në këtë video do t'ju mësoj se si ta përgatisni donerin dhe ta keni gati në ngrirje dhe ta skuqni kur të dëshironi. Gjithashtu do t'ju mësoj dhe bukët pitalka që janë super të shijshme dhe fëmijët do t'i adhurojnë. Ne i mbushim kështu si që tregohet në video me qep, kastravec, domate, sallat dhe kastraveca turshi të dashur miq dhe fëmijët i adhurojnë. Nëse mishin do ta përgatisni që më përpara si dhe unë, është një iftar shumë i shpejtë të dashur miq sepse për gjysmë ore bëhen bukët pitalka dhe piqen vetëm për 10 minuta në furrë. Le të fillojmë nga puna. Unë kam përdorur gjysmë kilogrami miell, e kam matur me një enë që është 1 litërshe, një enë që përmban 1 litër ujë merr gjysmë kilogram miell. I kam shtuar kripën dhe e kam trazuar njerë miellin me kripën. Në mes kam krijuar një gropës të vogël ku do t'i hedh majan, do të shtoj një lugë sheqer dhe një lugë maja në mes. Këto dy produkte nuk do t'i përzijmë në miell sepse kur t'i shtojmë qumshtin, do t'i trazojmë një herë aty në fillim me shumë pak miell, pra duke e prekur shumë pak miellin, pra thjesht vetëm do trazojmë lëngjet, sheqerin dhe majan që të shkrihen kokrat e majas. Pastaj këtë lloj lëngu pak të trashë do ta përzijmë me masën tjetër të miellit. Kam përdorur 200 ml qumësht të vakët. Pasi mendoni që ato kokrizat e sheqerit dhe kokrizat e majas janë tretur te kjo masë e lëngshme, atëherë e përzijmë me masën tjetër të miellit. Se po ta përzijmë direkt të dashur miq, grimcat e majas së thatë do të përzihen në brumë dhe do të mbeten si aktivizimi do të bëhet më avash. Për këtë arsye, brumi do të jetë një brum i butë, madje si pak i ngjitshëm nëpër duar, do t'i shtojmë një dorë vaj ulliri ose 2 lugë gjelle vaj ulliri dhe do ta ngjeshim mirë e mirë. Prej vajit të ullirit masa do t'u dalë vetë nga dora, pra masa do të nuk do t'u ngjisë më nëpër duar. Pra do të përgatisim një brum të butë si brum picash dhe jo si brum byreku. E mbulojmë me një qese kuzhine dhe e fusim në sobë, të rri brenda në sobë, po jo në sobë të nxehur, për një gjysmë ore derisa të dyfishohet. Pasi masa është dyfishuar, e shuajmë, pra ja heqim atë vëllimin që ka krijuar prej majas, siç tregohet dhe në video, dhe e ndajmë në 8 kulaçka. Çdo kulaçkë e ngjyejmë në miell dhe e hapim sa pëllëmba e një dore. Do ta hapni aq sa tepsia e furrës, pra tepsia që merr furra, të nxjerr 4 kulaçka në të. Siç e shikoni, kulaçkat i kam mbuluar me një mbulesë kuzhine dhe për një 15 minuta kanë ardhur sërish derisa janë fryrë pak. Për t'i ngjyrë përsipër që mos të thahen, kam përgatitur një lugë ëmbëlsirash miell dhe i kam shtuar ujë të nxehtë. Miellit me ujë të nxehtë e kam trazuar mirë e mirë, madje me që mos më bëj me kokriza, e kam bërë me blender dhe me këtë lloj mase do t'i ngjyeni përsipër. Kjo lloj mase bën që pjesa e sipërme e pitalkave dhe mos të thahet, por dhe të mbetet kështu si e lëmuar. Furrën do ta paranxehni në 230 gradë për një 10 ose 15 minuta, pra furra do t'jetë e nxehtë. Do t'i fusni në furrë dhe do t'i piqni për maksimumi 10 minuta. Nëse përsipër kanë filluar të marrin këtë ngjyrën si në të kuqërremt, nxirini nga furra të dashur miq. Pitalkat që keni nxjerr, mbulojini me një mbulesë kuzhine sërish që me avullin e tyre të zbuten. Pasi janë zbutur pak dhe u ka dalë nxehtësia, do t'i mbështjellni me letër kuzhine dhe do t'i fusni në një qese që të rrinë të buta. Siç e shikoni, kjo është një rulo me mish, me erza që unë e kam përgatitur dhe e kam vendosur në ngrirje dhe e kam gati kur më duhet për fëmijët.
Përgatitjen e kësaj mase e kam bërë që më përpara të dashur miq, para se të fillonte Ramazani, kam marrë një paket me 3 gjokse pule dhe një paket që ka gati 6 kofsha pule pa kocka. Pra këtu kam në total gati 2 kg mish pule, gjoks dhe kofsha pule pa kocka. Ju kam hedhur nga një gjysmë luge salcë speci, salcë domate, rigon, piper të zi, piper të kuq, hudhra të bluara, një 2-3 thelpinj hudhra të bluara dhe erëzën curry. I kam përzier të gjitha bashk me këto lloj erëzash dhe me salcë dhe i kam bërë rulo siç tregohet në video. Pastaj të dashur miq e kam kaluar në ngrirje dhe kur më duhet e nxjerr për 10 minuta, nuk e shkri komplet dhe e pres, pjesën që pres e ka urdis. Në këtë pikë po ju tregoj pitalkat që pas janë zbutur pak që i kam mbuluar me imbules guzhine, i kam mbështjellur me letër guzhine dhe i kam futur në një qese që mos të kenë kontakt ashtu të ngrohta direkt me qeskën. Mishin e hedhim në tiganin e nxehur ku kemi shtuar vajin, e trazojmë shpejt, pra sikur e vullosim dhe i vendosim kapakun që të lëshoj lëngun e vet dhe të ziej me lëngun e vet. Si që shikoni ka lëshuar gjitha të lëng, e trazojmë dhe e lëm të gatuhet derisa lëngu të avulloj komplet dhe të filloj skuqa sërish. E skuqim dhe në fund fare pak dhe e kemi gati për ta mbushur. Në këtë pikë po ju tregoj pitalkën të dashur miq se sa të mira janë. Pitalkat u fryn, brenda janë super të buta, fëmijët mi pëlqyen jashtë mase, uroj që dhe ju t'i përgatisni dhe të më shkruani në komente se si ju dolën. Si që shikoni, më njanë kam prerë holl qep, kastravec, domate, kam larë gjithashtu dhe një tas me sallatë. Mos harroni që për këtë recet të merrni turshi kastraveci, sepse ajo i jep një shije fantastike. Me që unë do ta vendos në mes të tavolinës që gjithë secili ta mbushi vetë pitalkën e vet me çfarë produktesh të dëshiroj, e kam kaluar masën në një enë tjetër, nuk e kam vendosur me tigan. Kam përgatitur gjithashtu një supë me makarona me qofte të vogla, një sallatë me bullgur dhe kam pasur dhe një ëmbëlsirë të thjeshtë me puding të dashur miq, që duket si tort, po është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë, do t'ua tregoj herë tjetër. Kur ju tregoj disa receta në një videoja bëhet shumë e gjatë, shumica prej jush ndoshta nuk e shikojnë dot aq të gjatë të dashur miq, për këtë arsye kësaj radhe ju kam treguar vetëm pitalkat dhe mishin e donerit. Herë tjetër, nesër ndoshta po ashtu do t'ju tregoj këtë supën me makarona supe dhe me qofte të vogla. Kjo ishte edhe receta për sot të dashur miq, shpresoj t'u ketë pëlqyer, nëse po mos harroni t'i jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë manget në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.